Përshëndetje dhe mirë se vini në Ed the Movies, në programin tuaj të preferuar të kinematografisë. Edhe nëse dita është pak e zymt e qet, ky program na sjell gjithmonë në qejf edhe me shumë batuta me mua Edin, Edean dhe DJ XXL. Përshëndetje koleg. Përshëndetje kolege. Si të kam? Ky moti është pak i vrasht për atë energjinë time që më ka plon nga brenda, por ndoshta nëse shikoj filmin e duhur, do më ngrejë dhe mua pak energjia. Do të ngrejë që të shkeme të sepse ne kemi nisur me shumë energji sot. Kemi nisur mbrapsht sot me pak fjalë. Vetëm përpara. Dhe do të jemi deri 60 minutat e ardhshme me ju. Ka një program shumë të larmishëm sot në Cineplexx. Ndërkohë ne kemi sjell edhe serialet më të rinj që kanë bërritur në platforma të ndryshme. Un po i thoja pak Edeas në fakt për Berlin, dhe ajo gjithmonë po e kam parë si nuk thej jo një herë. Sepse un flej vetëm 5 orë në ditë dhe ato 4-5 orë që i kam pushim i harxoj duke parë filma. Nuk e di, un domethënë që mundohem të të kap mat që të thuash, "Okej, po nuk e kam parë gjithmonë ka këtë, po kam dëgjuar, po kam parë." Është në DNA të çdo gjë. Ka ardhur dita akoma e ditë, nuk ka pushim mat. Akoma. Por do të përshëndes me këtë këngën me të cilën do të nisim programin sot dhe shpresoj që do ta këndoni edhe ju kudo po na dëgjoni tani. Se është një këngë e njohur, por ka ardhur në versionin spanjoll sepse e këndon vet ai Berlini, personazhi kryesor i serialit me të njëjtin titull. Po, DJ XXL, me Felicita do ta nisim programin sot. Sa do doja të isha në makinë tani duke e shijuar këtë këngë. E di që ndoshta do ndikonte pak tek shpejtësia ime, edhe pse nuk duhet ta them këtë, por do ta ndikonte vërtet. Shpresojmë që të mos ketë ndikuar për keq, por vetëm për mirë për ju që e dëgjuat deri tani. Për ju që ndikoi, na falni. Mirë, sot është dita internacionale e kokoshkave. Dhe për të gjithë ne që nuk mund ta shijojmë një film pa kokoshkat e preferuara pranë, mendoj se vendi i dur për ta celebruar është pikërisht Cineplexx, i cili si gjithmonë mendon për film dashësit. Për të gjithë ju që doni të bëni diçka të veçantë me partnerin tuaj ose ja keni vënë syrin ndonjërs, ndonjërit edhe nuk dini ku të shkoni, nuk keni ide për date dhe jeni ose ndoshta në atë fazën e mjaltit që xhai keni provuar të gjitha restorantet, të gjitha vendet dhe doni diçka të re, Cineplexx ka menduar për ju. Vetëm sot është dita date night, ku kokoshkat janë vetëm 200 lekë dhe filmat që mund të shikoni, patjetër që janë zgjedhur filma romantik që ta shijoni me partnerin tuaj, janë Anyone But You dhe 5 herë jo. Date night në kinema për mua janë ndër më të bukurat, edhe të shijojnë shumë, edhe nëse nuk është date, edhe nëse shkoni për mua kjo ideja e date se dola në një temë tjetër tani. Për mua date ka edhe kur ju jeni në një marrëdhënie çift, gjithmonë ka date nights dhe të shijojnë shumë. Do ndalem pak tek 5 herë jo, sepse filmi i cili absolutisht ka qenë mjaft i suksesshëm dhe ka shitur pafund bileta, po bën rrugëtimin e tij në për botë. Dhe në fakt nga dita e djeshme është dhënë premierë në Zvicër, ku në fakt ishte edhe një meet and greet me castin apo jo. Po. Gjithashtu nga dita e djeshme ka mbërritur në Suedi, në Gjermani dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Nga sot është në Belgjik, ndërsa nga 28 janari në Kanada, në Toronto. Ata të Kanadas duhet presin edhe pak deri më 28 janar për të parë premierën e 5 herë jo. Gjithashtu, në Cineplexx vjen një program i gjerë i filmave me Aquaman and the Lost Kingdom, Bibi dhe Bobi në qytetin e Borës, Ferrari, Migration, Poor Things, The Beekeeper, Tryeza e Zez, White Bird, Wish dhe Wonka, në orare të ndryshme që në Cineplexx.al mund t'i zgjidhni edhe të shikoni filmin tuaj të preferuar për gjatë këtyre ditëve. Ama vlen t'ja rikujtojmë dëgjuesve tanë që nëse ende nuk ka një plan për sot, vendi i duar për të shkuar është Cineplexx tek dhe QTU, ku mund të kaloni një date night dhe mund të shihni Anyone But You ose 5 herë jo, që nëse nuk e keni parë, nxitoni, blini biletën tuaj dhe kaloni ndoshta një të premte të këndshme, siç tha Edi, nuk është e domosdoshme që t'jeni një çift, mund të shkoni me dikë që e keni mik. Absolutisht. Date night për shoqërinë ka apo? Jo, tani mos ta egzagjeroj. Sa ofendu se ishte kjo, se u shpeshë e bëj. Edhe date night me shoqërinë lejohen.
Sot qen kam vetëm duke të përshëndetur me këngë, ikëm nga atmosfera italiane. Do të përshëndes me një kolonë zanore të një filmi që ti sapo e ke parë dhe titullohet Fool Me Once, dhe vjen Christina Aguilera me Fighter. Rikthehemi në program, është momenti ku unë dhe Edea gjithmonë marrim pak kohë për të sugjeruar diçka personale, por edhe për të ndarë ndonjë mendim, tani se njerëz jemi dhe na pëlqen të bisedojmë, sidomos ne të dyve që na shkon muhabeti kjo shprehje tipike. Ne kursim janero zot. Më shumë se sa on air. Çfarë do sugjeroje ti për një date night, me që ishim tek filmat date night-et? Le të themi që jo gjithmonë filmat romantik duhen se s'bën për një date night. Unë jam shumë kundra idesë që të shohësh filma romantik në një date night, sepse gjapo e sugjestion këtë pjesën e dashurisë që duhet të jetë se s'bën prezente. Do të jap një këshill, ti do të çuditesh, kemi një vit e gjysë, po bëjmë thuajse 2 që prezantojmë së bashku këtë emision dhe unë gjithmonë kam thënë që unë nuk shoh filma horror. Ama kjo është një nga ato këshilla që unë ofroj me lek ose për shoqërinë time, po kse radhë po e them falas. Jemi të lumtur. Mendoj se çdo mashkull, edhe kjo është psikologjikisht e vërtetuar, Edi mos ma moho, ka këtë dëshirën që të ndihet si personi që përkujdeset, si ky mashkulli i fort, dhe ndonjëherë kur je një karakter femre pak më e fort, duhet t'ja krijosh këtë lloj settingu mashkullit me të cilin je, sepse në jetën normale nuk të ndodh shpesh herë që ta bësh të ndihet si ky macho që çdo mashkull ka dëshirë të ndihet. Ndaj, për të gjitha vajzat që kanë një karakter pak të fort dhe ndoshta e shohin që mashkulli i tyre nuk është ndier macho këto kohët e fundit, shikoni një film horror dhe bëni këtë rolin e vajzës së friksuar që kam shumë frikë ose kjo skena, dhe ti ke këtë pozicionin dhe të vjen më në fund ky momenti që ti të jesh kjo drenusha në ndritat dhe e rrezikuar bisha që të mbron. Bravo, është një teknik manipulimi, por më besoni funksionon. Po jo që funksionon, po funksionojnë, unë po të dëgjoja dhe nuk kam të kundërshtoj. Të doli ai kalor si brenda vetes që s'ka gjë se e vras unë këtë krijesën. Dëgjojini këto këshilla vërtet super të vlefshme, se jam i bindur që s'ju kishte vajtur mendja ndonjëherë që të shkoni një film horror dhe të keni frikë, dhe domethënë mund të ketë ndodhur kjo gjë krejt rastësisht dhe ju të mos e keni kuptuar, por që ta bëni pak me stile dhe pak me qëllim. Kjo do ishte dyfish surprizë për partnerin tuaj, edhe se po e çoni në kinema, po edhe se po jepni të drejtën tani për të ndier pak overprotective apo shumë mbrojtës në thonjza ndaj jush. Asa këshill me vend, unë do mendohem tani që të marr hakun me ndonjë gjë nga këto sugjerimet. Asun shkurt XXL, nuk jam shumë për filmat romantik, do me të tipik. Unë duaj që të kenë pak elemente të aksionit, të misterit, do me thënë që gjatë momentit kur ju duke jeni duke parë filmin, të kesh ato momentet kur ta afrosh, po themi ta përqafosh, ti thuash mos ki frikë, ose ka momente kur qeshni bashk, pra të krijohen disa skena të ndryshme gjatë orarit që jeni në kinema, që ju të keni një marrëdhënie më të mirë, jo thjesht të rrini ulur duke ngrënë atë zhurmën e kokoshkave dhe kaq. Je shumë romantik, Edi, ndonjëherë duhet të jesh me laps dhe me letër. Dëgjoj shoqen tënde se ka gjithmonë të drejtë. Bad idea, right? Kështu titullohet kënga që do vi tani. Rikthehemi për një takim 4 minutësh, jo nga ata që jeni mësuar të shikoni në ekran. Por ky është një takim që vlen për kinematografin. Tani Edea do të na sugjeroj disa seriale, po unë dua ta nis pak me Berlin, me personazhin, një ndër personazhet më kryesorë të La Casa de Papel apo Money Heist. Dhe duket se tani ishte paralajmëruar prej kohësh në fakt dhe ka mbërritur vetë seriali dedikuar personazhit Berlin. Edhe është shumë e bukur kur shikon që krijuesit, skenaristi, regjizori i një filmi, shpeshherë publiku kërkon diçka, mbasi ka parë një film, thotë sa do doja sikur të kishte një serial të limituar që i dedikohet X personazhi, dhe duket sikur krijuesit e Casa de Papel i dëgjuan lutjet e e audiencës së gjerë, po do thoja edhe publikut shqiptar, cilët ishin të dashuruar me Money Heist-in. Po un kam një pyetje që më vjen direkt se un nuk e kam parë serialin. Çfarë ka ndryshe nga La Casa de Papel? Pra, domethënë a është i njëjtë sipas perceptimit tënd pra me këto, domethënë patjetër që ka grabitje aty, po çfarë kishte ndryshe? Atëherë, është i jashtëzakonisht shumë i ngjashëm për sa i përket pjesës së regjia, shumë e ngjashme, po, skenari deri diku, pjesa e grabitjes, edhe mënyra se si këto, të gjitha këto skenat adaptohen dhe përputhen me njëra tjetrën, ama diçka që ishte shumë e veçantë, do thoja që është diçka që publiku kishte kohë që e kërkonte, ne Berlinin e njohim si ky
personazhi gjak ftohtë, është vigjilent, vepron, pra është gjithmonë me lapse me letër, është shumë i kalkuluar. Thuaj se i pagabueshëm. Pikërisht kësaj radhe vjen i dashuruar kokë e këmb, siç themi ne në gjuhën tonë të popullit, ndoshta pak i çatrifiluar nga kjo dashuria. Dhe në fakt këtë na e ka përemëruar edhe La Casa de Papel në disa nga kujtimet e Berlinit që kishte një dashuri, kaluar një dashuri shumë të madhe dhe kjo ishte më së shumti do thoja një obsesion, ama e vetmja gjë që ndoshta arsyeja sepse un do të jepja Money Heistit Casa de Papelit 10 nga 10 pikë dhe Berlinit 8 nga 10 pikë është se gjatkohës që unë shia Money Heist, më duke si kur të gjithë personajet ishin në një situatë jeta vdekje. Pra, serioziteti me të cilin po trajtoj gjithë grabitja, ato etapat në të cilat ata kaluan që ishin jashtëzakonisht shumë të rrezikshme, pra ti nuk e dije kur nëse grabitja do të shkonte me sukses apo jo. Kurse tek Berlini vjen pak më komik, edhe ngjyrat e filmit janë shumë më flamboyante, më të ndezura, nuk kemi atë ngjyrën deri në gri, atë color correctionin që kishte Money Heisti, sepse është vjen shumë i lehtë, vjen pak më si limonadë dhe ti e di gjatë gjithë filmit që grabitja do të shkojë me sukses dhe se Berlini do të shijojë ato para. E marra kësaj radhe jo me aq mund. Okej. Okay, më vjen keq që e them këtë, por është e vërtetë. Po sepse te La Casa de Papel kemi parë që jo vetëm me shumë mund, por sakrifikoheshin edhe antarët të bandës her pas here. Kurse tek Berlini, dhe po ja bëj paraprish, presoj shumë mos t'ja u spoil kjo gjë, ndërkohë që i gjithë ekipi po lufton për të patur këtë grabitje në suksesshme, Berlini është shumë i zënë duke planifikuar intriga dashurie. Kaq po them. Kështu që katër reja dhe ka gjëra ndryshe nga La Casa de Papel për të gjithë ju që jeni në ndyshim që thoni pse ta shikoj Berlinin se e njëjta gjë do jetë, po ja, ideja na ndryshon mendjen si gjithmonë. Mua më kujtoi në fakt edhe Lupin, sezoni i tretë i të cilit është publikuar më 5 tetor të vitit kaluar, pak muaj ka, domethënë. Dhe sezoni i tretë gjithashtu më pëlqeu shumë me Hasan si personazhin kryesor që gjithashtu i duhet të maskohet të kryej grabitje, po në ndryshim nga La Casa de Papel. Ai e ka edhe pak personale sepse i duhet të hakmerret për babain e tij, një histori që ai në fakt e ka nisur që i vogël. Dhe vetë Lupin, gjithashtu më ka pëlqyer shumë edhe Monarch Legacy of Monsters, i cili u publikua më 17 nëntor 2023, me një botë apokaliptike ku përbindshat janë real dhe një çift adoleshentësh mundohen të ndjekin hapat e babait të tyre pikërisht për të mbijetuar në këtë botë apokaliptike. Dhe Loki, sezoni i dytë i të cilit u publikua më 5 tetor. Në fakt ky serial mori vlerësime shumë pozitive, edhe për përfundimin, por edhe për karakterin e këtij personazhi shumë interesant që ju e njihni të gjithë. Mirë, kaq ishte takimi 4 minutësh. Shkojmë tani tek një këngë tjetër që unë kam shkruar Edea, edhe si lexohet sepse është në frëngjisht, është Celine Dion me O ne change pas. Kemi mbërritur në fund të programit edhe për sot, ndërsa kemi një fitues për të shpallur sa i përket quizit të javës që po lëm pas, është Odeta e cila ka dhënë përgjigjen e saktë në Instagram për videot që ne hedhim pas zë dhe ju duhet të gjeni se nga janë shkëputur, nga cilët filma janë shkëputur. Odeta mund të vijë të rreqi biletat e saj në ambientet e Top Albania Radio tek Arena Center dhe mund të shohë filmin e saj të preferuar. Dhe nëse vjen sot, ajo mund të shkojë dhe të bëhet pjesë e date night ku kokoshka do të jenë vetëm 200 lek. Absolutisht që po, kështu që mund të nxitoj. Ne tham programin që ishte sot në Cineplexx, fakt që fillonte me 5 herë dhe me shumë filma të tjerë Anyone But You, sidomos që ishin filmat e date night dhe të gjithë të tjerët që i gjeni në Cineplexx alë tek aplikacioni dhe tek faqja. Ndërsa ne ju përshëndesim shumë, faleminderit që keni qëndruar me ne. Mos jini të zymt si kjo dita dhe moti sot, por qëndroni optimist edhe me energji deri në fund të saj. Së bashku do të dëgjojmë të premten tjetër nga unë dhe Edi. Mirë të qofshi. Alofshi bukur.